do tjetë dita me fatë sot për Artën? Përshëndetje. Për gjithë ne kanë qenë disa ditë të lodhshme dhe pa diskutim që ata që jeni si të thua investuar më tepër në këtë program, në këtë talent show, keni qenë ju. Që kur kam parë të njëmi ti, ke pasur disa cilësi për cilat, jo vetë mund, por dhe antarët e tjerë si juris, kanë qenë të bindur, edhe unë bashkë me ta. Cilësi vokale, e qeshura jote, mënyra se si që ndroje në skenë. Por, sot është dita që ne duhet përfaktojmë vetëm katër. Dhe kjo ditë, më duhet të them që ndoshta nuk ishte dita e duhur për tu. Nuk dua të heq kurajon, sepse ky është një profesion që do këmbëngulje dhe unë e di që ti ke mundësi për të bërë një artiste. Po për sot duhet të them ja. Ata shokët që një ditë pa në karaoke dhe të thanë ti ke talent dhe duhet të shkosh patjetër tek X Factor, vazhdojmë të mendojmë gjithë që ti ke shumë talent. Edhe rruga drejt muzikës nuk duhet ndalet këtu. Jo, gjithsesi që s'duhet, po nuk e di. E dija sepse e parandjeja, sepse nuk kam qenë sot në... Nuk kam uaj më të mirë në ti me. Në që bëjë. Arta, të uroj shumë fat për mëtej edhe faleminderit që ishe me X Factor këtë vitë.